Përshëndetje nga unë. Këto janë përgjigjet mia për after party. Përshëndetje nga unë për after party. Përshëndetje. Për after party. Përshëndetje, unë jam Cubi Metka, këto janë përgjigjet e mia për after party. Të dyja. Brun. Brek. Të dyja është. Përpasja. Parole. Të dyja. Një milion në kokë. Partnere, mamin se kemi provuar akoma. Me shumë ndoshta. Të dyja. Varet nga rastet, por përgjithsisht me të dyja. Në shi. Nuk i them gjë momentalisht, sepse kam. Të gjithë fansat e mi, ku do që ndodhen, i përshëndes, edhe... Gjanë shumë.